eu. Bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë pritet të vazhdojnë ka fundi i këtij muaji, por pala kosovare ende nuk ka marrë ndonjë konfirmim zyrtar për zhvillimin e këtij rundi bisedimesh. Këshilltari kryeministrit Isa Mustafa Bajramgecaj thot se i pari i ekzekutivit është i vendosur që të mos shkojë në Bruksel derisa të jepet rekomandimi për heqjen e vizave për qytetarët e Kosovës. Kryeministri Mustafa ka theksuar, po kjo është qëndrim edhe qeverisë së Republikës së Kosovës, se çështja e liberalizimit të vizave është e interesit jashtëzakonshëm për qytetarët e Kosovës, sepse Kosova nuk mund të mbetet si një oazë enklav në kuadër të vendeve për rast, sepse jemi ne të vetmit që nuk e kemë një liberalizim të tillë. Ne besojmë fuqishëm, edhe këtë ka theksuar edhe kryeminist Mustafa, po edhe ministri për integrimin evropian, se ne i kemi plotësuar tani me ato kushtet të cilat kanë pasë mbet, ato rekomandime vërtet të cilat kanë pasë mbet, edhe ne po shpresojmë që në këtë aspekt Brukseli do të reflektojë. Drendoli nga grupi për studime juridike dhe politike tha se ky veprim i kryeministrit Mustafa është nisme mirë për të treguar që dialogu Kosovë-Serbi është interes i Kosovës. Besoj që qeveritë më hershme, por edhe qeveria tanishme, në fillimin e negociatave kishte dështuar që të kurzon procesin e dialogut Kosovës me Serbinë, me procesin e liberalizimit vizave dhe rrugën integruese të Kosovës, dhe ky gabim është reflektuar në vetë këto procese, duke pasur parasysh që Kosova mbetet vendi i fundit i cili nuk ka liberalizim të vizave, dhe duke pasur parasysh që Kosova ende është vendi i fundit i cili të cilit i është ofruar një marrëveshje stabilizim asocimit, kështu ashtu gjysmake në krahasim me vende tjera. Geca ndërkash tha se në bisedimet e ardhshme do të hapet çështja e përcaktimit të vijës kufitare me shtetet fqinje, duke përfshirë dhe kufirin me Serbi. Kjo do të jetë dhimbshme për të dy anët, do të jetë e mundimshme për të dy anët, sepse ju e dini që nuk është problem vetëm Kosova, është problem edhe Republika Serbisë, e cila ende në kushtetutën e saj e konsideron Kosovën si pjesë përbërëse të shtetet e tyre, pra ata duhet të heqin dorë për e saj, do të duhet ndryshime për të më dhanë në këtë aspekt. Por njësi që shtjeve politike Drendoli nuk pret që rundi i radhës të ketë sukses pa praninë e kryeministrit Mustafa. Çfarë mund ndodhë është që Bashkimi Evropian e vë për para agendën e ti, duke mos konsideruar të ndarë dialogun, do të mund të diskutohen temat të ndryshme të cilat mund të propozohen nga palët, por naturisht vendimare kryesore i takon kryeministrave, dhe rezistenca e kryeministit Kosovës që të mos jetë pjesë e dialogut është një sinjal i kuptueshëm për Bashkimin Evropian që negociatat nuk do të përparojnë për asë kohë sa Bashkimi Evropian nuk do të tregohet i gatshëm që t'i ofroj Kosovës liberalizimin e vizave. Është mundur që ky proces të në fakt të kurzohet edhe me kërkesat të cilat janë shumë të arsyeshme dhe të cilat kanë mbështetje shumë të madhe popullore. Qeveria e Kosovës ka konfirmuar se në takimin e radhës në Bruksel do të diskutohet edhe për asociacionin e komunave me shumicë serbe.